Pare se të filloj me videon, do juftoja të abonoshit në kanalin tonë Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Forcon trurin dhe zemrën Gratë që janë nëbi 20 vjeqë duhet të konsumojnë 2 gota në dit nga kjo përbërje. Një mburoj plot për fryrje e stomakut, problemet e gazdrave, kolesterolin dhe së të zemrës të gjitha dobit e arave të cilat përmbajnë në shumë vitamina, omega 3 dhe acidoj ndyrore, tashme janë të njohura edhe për pëthuaj po se të gjithë. Êshtë e qartë se është shëndechme dhe dobishme. Ekspertët thonë se ngrënja e një grushti me ara gjithë të ditë, pëthuaj po se është do mëzdoshme për një tru të shëndechme, kontrol të peshës dhe zemër më të shëndechme. Sidomos të grashtë të zana, arat ka në vetije edhe për zgjidhje në problemeve. Ja për një kontribut shumë të rëndësishëm në zhvillimin e trurit të voshnjës, përveç zhvillimit të trurit, është buluar se arat janë një mbërojë e cilat mbrojnë fëmijët nga allergji, edhe mund të hasen gjithashtu më pak probleme në përdorimin e tyre. Gjithashtu djetë se zgjatë kohë zgjatin e rezistencës dhe përshpeton humbjën e peshës për mes funksioneve djekse. Lëngu i arave kur konsumot regullisht largon lodhjen, dhe gjithashtu është të vërdetua në konsumimin e lëngutara dhe gjithë të të zanis në dalëson marje në kileve të tjera. Gjithashtu rekomandohet për personat me tiroide dhe kolesterol të larë. Në të njëjtën kohë nko është mikë shumë i mirë i mëlqis, lufton të gjitha problemet e saj, por të sonë mëlqin dhe largon problemet të mundshme, është gjithashtu efektive në problemet të zorve, nësë ato që kam probleme me gazrat vazhdojnë të pinë regullisht, kjo problem do të pushoj se egzistuari por si pregatitet lëngujarave, me një rreth dhjetë co para dë pastruara dhe idhini në gjash gota ujë të vakët, e lini për 7 dhe në të torë, dhe përzirja mund të konsumoni në mëngjes dhe në mbrëmje nga një gotë, në mëngjes të kujdesu një tapini me stomaku mbush dhe në mbrëmje e për para se të flini. Mosaroni se harrat për vetëshies janë shumë të dobishme dhe për shëndetit. Për mbi një qenë vite janë kryer krye shumë studimet të shumë të dobive të arave, me përmbajtje të fibrave dhe proteinave që kanë vetëm një ngamish të më të mirë për shëndetin qelizor, duke ofruar një mbrojtje më të mirë imunitare. Përveç acideve yndyrore, arrat janë shumë të pasura me vitamina, minerale dhe fibër. Sipas të dhënave rekomandohet ngrënia një grusht i arra rregullisht, jo vetëm për shëndetin e zemrës të trurit, por edhe për të rënë nga pesha. Kjo sepse në sasi të tilla ofrohen 4 gram protein, 2 gram fiber dhe magnes të bëllëqëp. Një nga mënyrat më të mira për të shfrytëzuar vlerat e arave është që të konsumoni edhe ujën e tyre. për cilat janë përfitimet që do të marë organizmi nga ujë i arave dhe cilat janë benefite që do të ofrojnë në shënde. Ujë i arave do të përshpetojë rënjën nga pesha dhe do të shkryjë depozitat dhjamore. Nëse konsumohet në mënyrë të regull të kylënk do të ofrojë trupit energji dhe do të eliminoj lodhjen dhe plogështin që mund të ketë kapluar për një kohë shumë të gjatë. Ujarave rekomendohet dhe që nërrisht të kme shkujt mbi 20 vjeq nga ata që vuajnë sidomos nga problemet të prostatës. Për grash të të zana, uje arave bëhet jo vetëm i mirë për fetusin dhe zhvillimin e ti, por edhe pengon shtimin e peshës së nënës gjatë kohës të shtatë zanis. Uje arave ndimon mëlqin dhe bëna të më të fortë, në rolin e saj të toksinave. Ky lëngë do të rekomandohet për njerëzit që vuajnë nga tiroidet dhe gjithashtu edhe nga kolesteroli i lartë. Ujë arave shumë efikas për përmirësimin e tretjes dhe eliminimin e gazrave të tepërt në trupin tuaj. Por si të pregatis një ujë në arave dhe të përfitonin maksimum për vlerave të ti? Si fidhim, merë një djetë arat i qëruara dhe më pas i fusni ato në një të nxere idhni 6 gota uj dhe e lini të zjenë për 7 dhe në të torë në temperaturë të nga dalë. Pas të ketë të zjerë, e kulloni lëngun dhe idhni një kavanoz qelë Arrat mund t'i konsumoni ose t'i përdoni në recetat të ndryshme gatimi. Ju mund të pini një gotë në mëngjes esëll dhe një gotë në mbromje për para gjumit për të marrë do e saj. Pasi i vlerat që do të keni në imunitetin tuaj do t'jen të larmishme dhe mbrojtja që do t'ju ofrojnë arrat janë vërtet të pranishme edhe në rigenerimin e trupit tuaj. Andaj përfitoni nga raste dhe i përdor një ara dhe dobit e tyre për të rritur funksionet e trupit. Pas i ta të gjonit këtë video, do juftoj ja ati bënit like dhe të shpërndani dhe të në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqët e tu. Fruti arave përmbani ndyrë dhe i në 60% karbohidrate, albumin, fosfor, kalium, kalcium e të tjera është i pasur gjithashtu me vitamina C, B, P, A, vaj i tirik dhe lëndë në gjyro sëse. Arat nuk janë të treqme dhe rekomanduet për të konsumuar sidomos domos e dhe saj të njoma. Lëngu që meret pas gjerje se gjithëve të arës përdoret për pastrimin e gjakut, kundër së mundjeve të mushkëris, të lëkurës dhe të syve. Êshtë tonikja aparatit tretës me andë ti shërohet diareja. Kundër diarres përdoren edhe efektet të lëngut mashkullor të arrës, ndërsa kundër dhimbjeve të fytit rekomandohen arrat me mjaft. Gjethet e njëma dhe të fresta të arës largojnë insektet dhe milingunat duke që në te për efikase sidomos edhe në përmirësimin e shëndetit uaj. Lëngu i luleve mashkullore të arës sërben gjithashtu për largimin e mizave nga trupi kuaj dhe. Gjithashtu kjo përzirja shëron diaretë duke marë 5 deri në 10 gram lule mashkullore dhe për mësë arës, dhe më pas i zjeni në 200 ml ruj, lëngu që përfitohet nga zjerja pje të rpasere, sa erë që paracitet në voja. Si pas shkallës e së mundjeve dhe personave, nërkoj një të lëngi gjithëve të zjera përdoret në formë lavazhi kundër sëmundjeve inflamatore, në formë klizme kundër djares dhe dizenteris për larje në infekcioneve të lëkurës e të tjera. Kurimi i plagëve të gojës dhe infeksioneve të kanalit mund të jenë shumë të lehta. Merrni 5 deri në 15 gram gjethe hara dhe i fushni në 100 ml ujë. Shtoni 5 deri në 6 gram acid borik. Pas e zgjem me çajin e përgatitur bëjmë lavazh të vazhdueshëm të gojës. E njëjta gjë përdoret edhe për të mbajtur të butë lëkurën në trupjet sidomos ato të fëmijëve. Ju jo mund ta përdorni edhe kundër rënjes nga pesha. Në një sasi afro një litër ujë, hidhni 30 deri në 40 gram gjethe ara me lëvore të degëve të njoma të saj. Kjo përzierje e zjet në ujë të valuar për rreth një çerë kore. Më pas shpëlahet nga koka çdo mbrëmje vazhdimisht për disa ditë në mënyrë që të largohet edhe rënja e flokëve. Mund ta përdorni për heqjen e kallëve. Merrni 60 deri në 80 gram lëvore të njoma të arave dhe hidhni mirë në 500 ml ujë për pak orë pasi lihet për më pak shpëlajnë këmbët gjithashtu dhe largojnë kalot gjdoj gjysë më rre, këve primë për sërit e 2 dhejë në 3 dhejështë dhejë sa kalot është duke në krejtë. Për gurët e fshikëzës dhe ato të të mthi, mushni me kujdes një luk gjethë me gjethët të thadat të thërmuarat arës, një luk gjethë me bishtaja qërshie, një luk gjethë me mustaqe misri dhe një luk gjethë me gjethët të fresta të hithrës. Këto 4 element zjenë në temperatur të lartë për një orë, më pas e në të mullohen, i linja shtu për dy orë dhe kudoni këtë të recirë për të përfituar vlerat të pranishme në mbrojtë në organizmi tuaj. Arat kanë një histori të gjatë mira vjeqare dhe kanë që në ushqimi mbretërve në përstin e lashtë. Ato përdore në sajtë të kontrat stave acideve ndyrore, gjithashtu janë të pasur me fiber, vitaminën B, magnez dhe antioksidantë si vitamina E. Studiuesit janë të bindur, Gjithashtu për vlerat ushqyese që ato kanë, rreth 90% e fenoleve gjendën edhe të cipa e saj. Forma e vitaminës e që gjendën të arat është rrav dhe shumë e ushqyeshme. Arat sigurojnë nivellet të jazakonqme të vitaminës e në formën e gamot tokoferolit si dë mos për shëndetin kardiovaskular të kmeshkujt. Kjo formë e vitaminës e imbrunat nga probleme me zemrën. Tre studimet të ndryshme konfirmojnë se ngrënia e frutave do thata, sidomos të arave përmirëson shëndetin e përgjithshëm dhe ullë rezikune së mundjeve të zemrës dhe ato kardiovaskulare. Ara është një nga ushqimet më të mira për zemrën, trurin dhe të gjithë organizmin. Edhe pse në mënyrë të veçan vlerat ushqyveset të arave, janë pruvuar shkencërisht gjithashtu njihene edhe dobit shëndetësore të tyre. Kështu arrat janë një ushqimi një orë në për funksionet që shkëllqyve të trurit arat mund të kultivohen shumë lehtë edhe kur kërkojnë në ndonjë kusht jo të veçantë. Forma e thelbitarës si të arës i përngjan pamjes së trurit të njeriu. Truri i njeriu është i përbërë nga rreth 60% strukturë yndyrore, prandaj edhe truri ka nevojë për yndyrë omega 3 të cilat ndihmojnë trurin të funksionojë si duhet dhe të mbajë fluid dhe fleksibël. Përmbajnë vitamina dhe minerale. Gjithashtu luftojnë në kolesterolin, ushqenë në flokun dhe ushqenë në lëkurën dhe luftojnë diabetin e tipi 2. Pasit ta të gjonit të të video, dhe juftoj ati bërnit like dhe ta shpëndanit atë në profilin të uaj në mënyrë që dhe informohen dhe miq të të